bo mislim bilo daš gledam na Ramazan kako bi se bilo. Kut mumla da što čine mi usil zoltin adamashon, me adru zoltin adamashon, me madru zoltin adamashon. E për mbyllë me thënjën e Ebu Hanifes, zoti qof i kënaqur me te. Që ka thënë dunjaja, kjo botë, është burg për besimtarit dhe është xhennet, është burg për besimtarit dhe xhennet për pabesimtarit. Dhe cennet për pabesimtar ka thënë se kjo dunja besimtari kënaq mirë po pra edhe pse kënaq në kull në krahasim se çka ka me përjetu në ahiret në botën tjetër është sikur me qenë burg kjo pra për kam me si malë gëzohet mirë po në krahasim çka ka me pasaj në botën tjetër çka ka me pasaj në cennet është sikur me pasjen në një këmë bërë këtë dunja. Në ditë se besimtari e që ka besim në zemrën, e vetë e në knesim që i në zemrën e vetë, së mundet me përshku në rja. Ndërsa këtë dunja për pa besimtari, a i vune, e s'ka ditë lumëtër dhe të gëzumën në këtë. E s'ka ditë, ta në jetën e të turpët. Por për sëri, që ka ka me përjetu në gjehënë, edhe pëse tu e ka pas krejtë si gjë, e ka pas që është duke, e ka pas, dhe më thënë, se ka pas turbot tjetër, e ka pas turbot dhe të mërzishme, prep në botën tjetër, në dunja tjetër, është si kushtë me pas qenet në dunja. Shalla, Allahu i lakë madhuruar, në falë dhe në mëshirën dhe në i pranën të gjitha adhurimet dhe i badetet, dhe për këtë fund dhe zë të ndërruar në pasi që namazin e bajramit e kemi dy herë në vjetë, dim se dy namazin e kurbanit të janë në gjithë të tafër janë në vjetën, mirë po e kitë të bëjërë pak ma gjatë, e kështu që dëshërë të ju kujtoj disa regula për faljen e namazit të bajramit. Pikë se parit, dhe me thaj namazit bajramit faljet të kështu, e marit të këbirin dhe lidhemi në namaz. Dhe duke të thënë Allahu Akbar. Dhe pasi që lidhemi në namaz, e këndojmi Subhaneke. Dhe pasi që këndojmi Subhaneke, për sëri i marit edhe tri tekbire të tjera. I marit edhe tri tekbire të tjera, duke të thënë Allahu Akbar para në ruku. Dhe pastaj e këndojmi Fatihan edhe një sure. Bini në ruku dhe pastaj në sejdë. Në rekatin e dytë, e këndojmi Fatihan edhe një sure. Dhe pasi që këndojmi Fatihan edhe një sure, i marrim tri tekbire, ande dhe më të parën sejtë, i marrim tri tekbire, duke një duar tek veshtë. Dhe në Allah Akbar. Dhe të katërtin tekbire, bini në ruku, në sejtë dhe përfundat. Më pas, kemi hytbe, ku gjatë hytbe të këndonë tri tekbire, në hytbe tri, edhe duke unë për një mbërë tri tekbire. Dhe përfundat dhe isha dhe zote, ne i ka prënu, në sallallahu alaihi wasallam, kanale mina. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki Yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي وثقكم به إذ قلتم
إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم الله أكبر سمع الله لمن حمدا الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله
rahmetullah. Esselamu aleykum ve rahmetullah. Allahu ekber. Mbi shoket e ti besni dhe mbi të gjithë ato cilët pasojnë dhe ndjekin rrugën e ti deri në ditën që të takojmë Allahun subhane. Plus Zotin e madh që gjithmonë të jeni të gëzuar dhe të lumtur. Sot është ditë gëzimi, sot është festë për mbarë besimtarët në botë. Andaj lusim Zotin e madh që Allahu na ketë mundësuar që të kemi përfitu nga muji që e lam pas. Allahu na mundësof që të arrijmë sa më shumë Ramazanin. Një prej dietarëve e përshkruan kështu ditën e Bajramit. Vërtet dita e Bajramit është ditë gëzimi, ditë e madhe për arritjet tona në muajin madhështor, në muajin e Ramazanit. Sot këtë ditë, por dikush është i mërzitur, i shqetësuar dhe i mrrotshëm. E ka fjalën, është i mrrotshëm dhe i mërzitur iblisi, shejtani i mallkuar, i cili i thet ata i thot e vet parim e vet dhe ju thot krejt mundi jonë gjatë vitit në ka shku bosh edhe hoq sepse Allahu ju ka falë krejt gjunahe dhe gabimet me Ramazan. Për këtë arsy të ndëruar vëzër
Mundohmi se në shpeshën Ramazan, kena thonë se Ramazan mbyllë dhe shejtan. Dërsa me ditë sotit, ata i kojnë, përsëri ju qelin dyrë. Dhe mund, apo njëri që kur rindë, kur që i vip, i lidhën kohë të gjarë, kur zgjidhët, e bënë që mosë. Për te mundohëni që tiru një vepra, tiru një punë të juja, atë që ju e kemi ndërdu për gjatë ti mu i madhështo. Për mundohëmi që të arrujmë gjitha adhurimet, gjitha punët e mira. Pra, ashtu si që jemi të gëzuëm në këtë dunja, usim Zotin e matë që jemi të gëzuëm edhe nesër, kur dalim para Allahu subhanehu ve teala. Allahu dhe i pasë për anuëm adhurimet dhe i badetet tona. Urime kja fest madhështore, pa që gjithmonë lumëturi dhe begati të mirat të Zotit. Zotit na falë dhe na mëshirof, inë alhamdulillah, ونحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الله أكبر Zoti kabul, evo ime profetë.